Kaotët mu taku jemi me dalë, ishim knaqë të kishë. A bosi? Që këtë thonë e herë? Më me dalë në të katërt njerë, kërë që këtë është në Kosovë, me taku në bashkë bërimin. Këtë me. Hej, këna me dhe këtë kishë. Për jetëri, kena bo kërsh, kërsh. Aho! Une kur vite jo, kom i mor një por, një komplet raketa. Kështë me vite, ishte. Kam me kuk, raketat kam me kuk Rujo rrë vetë. se po të kanë atë e naltë. Po të avajt diko shpahire e shkanë havo. Kështu, të së kërë së formare. Pshu! O, gratë Kosova. O, mos më lëndë me u bajtë njerë, sajtë njerë, O, ajtë njerë, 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 që ta shëndi ma ju e lirë, ajtë ta njerë, mos ajtë amartë. njerë, njerë, Elin! bravo, njerë, bravo, Gjallë. Melinda, yes, brim, Fash. gjirafa të hitës, Tre këmi musha, okej, okay, prit, të dhe menagjeret. Okej, okay, penalion e lojvin edhe po shkoj po musha. Okay. Je, s'ke nevoj me dalë të shpilloj fit. Del, del, bërem. Ja, bërem, del, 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 bërem. del. Po Më bërem dalë, del. ato. Gaj, tjetër që nuk i qanë kurvo. Kamu la e marri note. Ajse. O, njerës, nuk ashtë Pajtë. gjëna, burime ashtë të lu, e me gjuj këty në burime tani nuk ashtë gjëna, ha? Qashtë të vëlla flakran të e ki, me vene ki. Se Yeah. një të shëllojnë dë gjuna gjuna, e me gjuj Ta na të bo për këtina, qërë, që ta, se na të kitove. bo. Alas, se kena bo me ka një TikTok, se me bo me ka një TikTok, tani... Kjo e kësh një TikToker. Ah, si shi mo live. Qëta shkurgjeti, të dhina me ka la TikTok, ka kushtu. Pre t'ja baj on denime, E ne pranojmë këshë. qëta. E nëse Ej, hu, ej, përtojmë halë. putafonë. Gjivim, më slagim. Ej, qëta është? Vete ti, a e ka shti në story atë video? A, përdoj në Instagram, ku është Instagram i që shme gjithë? E di se më danë burime, ma shumë dy. Në na të bajë gare, të normal. Jo, më na jena normal, që është sini normal, na jena bëllë mirë normal, tja, për na shë që jena normal, se për mi marë sena. Kur të lartë, Elan? Po të po shtër jeni të bo plane, që anë qëfar të... Mos e mërë më flakon, halo, e kam e A shpekon të kush, të ta kalzaj kush, e tani së kuptaj, që kja faqja juve, që kja shkum që zënë po shtër jena, po shtër, që kja, faqja jo. Si kuptaj unë njerës. Falirje, loja është Më loje. tha fashe juve. Is Na this neve, my answer? Is this my answer, Carlos? neve, po që janë neve. Sash. Se ka shti Nej. halon Instagram aje. Po nuk e kom qenë atë fashe, por. O, nuk thash për ty gon. For Aha. aktive. Ju se fati fashe juve. Pa. Se Oh, kopte? gjeni, kuj e bërë Me mjerë të vonë që shto. O, oh, bërë, faleminderit për që e ki bëjnë dënimin. The power at bishin pisnet, i të pusht. O bërëm Të dua Bërëm, Atër faleminderit. Atër Po. Arë gjerova Jo, pare, o dolem. A porja, o plus plus kur nuk bje minos si t'kam Ej, bërim, Ha? hej ka të në letër. Po, qësht letër? Ai ke shku 3.000 minus. Shkruvala. Oh, like this. A ban me bonën a i dënim qëtasht? Ja. Po.
Jo, që të di për shkapët e, për ju. Për qore? Për di unë që ju. Ti vesh, vesh në ndërën prezencë a ju. Onë e mos me thonë këtë gjarë. Are, a, ti për të me ne boni dënim neve, apo? Po, dënim neve, pa dhe... Edhe të onë të dënim tani, shka për du me thonë, nuk është kesh me gjojtë tani, a dhe? Ja, ja, ja. Këtë të bëmen, bërëm, shka për thonë ti? Shka du që bësë jem në dënimin? I kom qi që kona atë një dhe ti këtu, kam i pletëso, shka thonë ti? I pletë, një ta pletësoj. Që një lejtë, për një, për një... E, video Instagram. A kien, a do le portë në qytet se bone videon hit në Instagram? A bërë për mas live-it e bërë unë një hit? Po, anë e banë, këtë në regull, po, onë për veti që se këshyri fërët Instagram i thash, mas i këshyri që thash. Ta këshyri që shpo dele, di? Del bukro. E që përdi një më po që tash? O njës, që qa bjo dhëma, s'pjo dhim në në heqa. A një të gëllë? Gëllë. O bërë. A s'po ju në kështo? Ti me t'halallë bës, pa. Bës, bës, bës. Edhe të gulli me t'halallë si a këthejvat, se pro më ka respektu. A, për një bërëm, a bojnë a kështëra se besa ki nevuj pak me mojtë vejtin. Ja, ja. Me bo kështëra. Pumpa me bo. Pumpa? Pa. Një rrën këmë dorë t'i bërë. Në për qëtande kë... Ja, e litar. E bo të rrën flakrunit, po në rrën flakrunit edhe flakrunit e për muti, e trupin. Bërëm. Daj, daj, musil dhe zëtër vera. Gala i gjedi mu si një zëtëm? Unë më shkudzaj me bua, se kom probleme me kësi. Me aeroplan. Me aeroplan, kom probleme. Lajnë isha kreslof probleme, ja, dësë një shkud. E, pëtësë lëbom, mi qa këmë dhe sa falë palish? Nëjë, më qërë pëtësë lëbom... Pëtësën qka? Pëtësën bom, a pëtësën... Shtumë, mëllë. Mos të në tokë. Ja, unë së mëni me bua to. Se në smonës me bo, besa ti e banë shumë shpejt, ka laj. Ja, smonë me bo pas. Sara zeshtë. Ja, qasht lule. Tri lule, edhe dy. Oj, mi da, falim dhejt shumë. Hajde edhe 400 lule. E, qa po mojnë qash? Qa po mojnë Më qumë me këtë qytë të lava. Me në qumë këtë të lava. Bosi po tëtë me këtë qytë të lava. Okej, bosi të lava. Të lava këna me këtë. Besa se flakroni u mësu pra me këtë mirën. Edhe një lullë njësë. Edhe një. Isi ofën shpilë. He, ganz komisht. A, po, flakron. Aber das Spiel ist offen. Ihr müsst rein und raus. Herr Dysch, kajtë njerës, qëtash. Kajtë bashkë. A, ka zonë Herr Dyschin ata, mama të vetë, Recep vetë. Tina, falim dhe qëtë.